Nëse na dëgjon bashkëshorti juaj, me të drejtë i themi se mosha juaj, jo se jeni e shtyrë në moshë, ju keni mundësi që të lindni, por që të përdorni mjetët dhe në fakt ne sigurisht nuk ndërhyjmë në kompetencat e Zotit, nëse ai ka zgjedhur që t'ju sprovoj, pra fëmijët nuk është kusht që të jetë njëri i smut e të mos ketë fëmijë, por zakonisht absolutisht nuk është as pak e ndaluar që të shikohen rrugët mjekësore për të evituar eventualisht ndonjë problem që identifikohet sikur në rastin tuaj, pra mungesa e hormoneve. Dhe keni të drejtë të jepni prioritet vetes dhe të kërkoni prej burrit, se feja kërkon që ai fillimisht të ratoj familjen e ngushtë, pastaj të mendoj për familjen e gjerë, sidomos kur është në pyetje vija horizontale, pra vëllezërit dhe motrat. E ndryshe do të ishte kur është në pyetje babai dhe nëna. Edhe vëllezërit dhe motrat duhet të kujdesemi, por jo t'i japim prioritet. Të paktën nëse ju ndihmohet, ti ndihmohet për kafshat të gojës. Dhe kafshata e gojës në Kosovë dihet se sa paguan, sa është asistenca sociale, por me lehtësi do ta themi përkundër që kemi çmime të ngritura, standardi jetës çdo ditë shkon e shtohet, por 200 euro do të ishin të mjaftueshme dhe nëse ndahen nga vendi ku ju jeni, 200 euro sigurisht se për ato nuk do të mbetej keq mjekimi juaj, ose 200 euro nuk do ta pasuronin shumë kuletën tuaj. Por nëse detyroni që të dërgoni shuma më të mëdha të parave, sepse këta kanë nevojë, por edhe këta duhet ta kuptojnë se nevojat janë që edhe atje të ndalen disa para për arsye krejt parimore, pra për të shikuar mjekimin tuaj dhe në kërkim të furnizimit me fëmijë, që është sigurisht dëshirë e çdo prindi që të gëzohet me këtë fakt. Dhe kjo pra parimisht kështu duhet të bëhet. Çfarë ju të veproni? Nuk them se duhet të veproni me domos diçka të veçantë, por mundoni që këtë fetarisht t'ja interpretoni burrit tuaj dhe shpresoj që ai të na përcjell, nëse jo tani drejt për drejt, këtë mund ta bëj edhe në internet dhe ta merr porosin fetare se ai duhet të jep prioritet gruas tij në këtë çështje nëse është vërtet besimtar dhe dëshiron të mos i tejkaloj të drejtat. Edhe ju pastaj mundoni që të kuptoni edhe ndjenjen e burrit dhe nevojën e tij që ai të mos i kput marrëdhëniet e tij me të afërmit e tij, me familjarët e tij, t'ju ndihmoj edhe nëse është në pyetje një dasëm, ai është një moment. Më të mëdha janë shpenzimet e vazhdueshme edhe nëse janë të vogla, sesa një shpenzim sa do të jetë i madh që është vetëm një herë. Pra, martesa e kunatës nuk është problem. Edhe shtëpia, nëse është e nevojshme të renovohet, nuk është problem, por pasi të zgjidhet çështja gjersa ata nuk janë nën çati, pra, nuk i prek pika, nuk janë jashtë strehëve të shtëpisë. Për kushte më të mira do të arrihen edhe për ata inshallah, por sigurisht se ju keni të drejtë dhe keni prioritet.